Korça sot ka hyrë në ditën e tretë të përfshirjes në zonë gjelbër. Kjo ka sjellë shtimin e qarkullimit të shumë të makinave, jo vetëm në qytetet, por edhe në akset nacionale. Në kushtet të tilla, sektori i qarkullimit rrugor ka shtuar masat e sigurta duke rritur numrin e patrullave jo vetëm në qytet, por edhe në akset kryesore nacionale si dhe ato rurale. Përqendrimi më i madh i patrullave të policisë, nga sa bën me dije burime zyrtare pranë sektorit të qarkullimit rrugor, ndodhet në Korçë dhe Pogradec, aty ku dhe lëvizjet e mjeteve janë më të shumta. Fal këtyre masave në tre ditët e para të kësaj jave nuk ka patur asnjë problem në qarkullim, ashtu siç nuk ka patur dhe aksidente automobilistike. Përjashtim, më rast një ditë më parë në fshatin Belorta, ku një mjet ka humbur kontrollin dhe për rrjedhoi ka dalë nga rruga ku ka mbetur i dëmtuar drejtuesi i mjetit.